Nxënësit e gjimnazit shoqëror Shaban Hashani kanë organizuar orë letrare për nder të ditës së mësuesit 7 marsit. I gjithë organizimi u bë në bashkëpunim me mësimdhënësit e kësaj shkolle. Vita Gashi Halili, mësimdhënëse e gjuhës Shqipe, ka treguar se nxënësit kanë talente të shumta e përkundër kushteve të dobta në shkollën e tyre, po gjej mundësi tjera për organizime të tilla. Orën letrare kanë përgatitur klubi letrar i shkollës Drit Roa Golli, klubi cili nuk ka mund me qeni angazhum shumë për shkakt kushteve që i kemi në shkollë, por sot po e falenderojme edhe Galerinë e Arteve që na ka mundësu që ne sot me mbajt orën letrare këtu, kështu që na e ka zbukuru, na e ka madhështu shumë orën letrare. Nxënësit e shkollës son kanë talente të shumë, da, që nuk kemi pas mundësi shumë me e elaboru, do të thot, dikun tjetër, me gjithat edhe mësimdhënësit edhe nxënësit kanë pas mbështetjen e ndërsjell mes tyre, ku kanë marë pjesë, do të thot, edhe në aktivitetet të tjera. Nuk është çështja veç një orë letrare, se orë letrare s'kemi mbajt kohëve të fundit, është hera e parë pas kohës e pandemisë, që kemi zgju, do të thot, çështjen. Këta punimet nxënësit zakonisht i kanë plasu në për muret e klasave, në për gazetat e murit të shkollës, në për koridore, nuk ju ka mungu angazhimi edhe për kraj arsimtarve të tyre, por me gjithate, do të thotë, kjo e sot mja besoj që ju ka dhonë shpres për matutje, vullnet më të madh, e kanë pa vetën që mundën, do të thotë, edhe këta me qenë krahme të tjerët. Nuk ju mungojnë talentet edhe besoj që për krahjen tonë kanë me pas gjithmonë ashtu si që kanë pas edhe ma herët. Në këto letrare nga nxënësit u recituan poezi me fjalë të përzgjedhura për mësuesit e tyre. Mësues, për festën tënde po festojmë, buqeta me lule po të dhurojmë, me mësime do të befasojmë, buqeshit tona nuk do të mungojnë. Na mësuve shkrim e letëzem, na dhuruve dashuri për vendin tem, ne për përparojmë se ju ishit të rëfyë si jonë. Ti mësues na edukove, mendje na për pasurove, na përmbushe me dituri e nëse pokozojmë barësi. Rezja por e dituris, në klasë të por hymëtur për si di shka pëndu për irë të por, në bon kullur qet e jonë goqëm, pa bërze pa thënas një fjollë. Dherën e vështërani me plët habi, kru hape pas këtë dherën gërë, irë dhe mësues ja me shumë dashuri. Dhe në dha për shëndetje në urtë. Fjallet sarrohen pas ka zvitesh, të vi në kë kur se mendon, fotografi dolin pas disa ditesh, e themi, mësuesja gjithë jetën a mësën. Errësirën shekullore e ndezën në rëfjall, lirin e Kosovës e linde bëgja, se ndjeve të ftohtit në pratë stuhi, në flok të barotit atë dhe jo aste. Në furtun lufte, në të mere të përgjakshme, nuk u dërzove që ndrym bojte. Generata që edukove, kur nuk do të lënë, ko ajo të ko veshtindje, kur nuk përëndën. Me burëri luftuve, historin e shkruve, bivarët e të porve, ti u betuve. Sot i skalitur në lapidar, a në kënd Kosovës shkruve, të jasë në diqe, e sot bashkë me ty lirin për e guzuj.